Danieli, kapitulli 6. I pëlqeu Darit të vendosë mbi mbretërinë 120 satrap, të cilët të ishin në krye të gjithë mbretërisë, dhe mbi ta kishte 3 prefekt, nga të cilët njëri ishte Danieli, të cilëve këta satrap duhet të u jepnin llogari, me qëllim që mbreti të mos pësonte asnjë dëm. Danieli shkëlqente mbi prefektët dhe satrapët e tjerë, sepse ai kishte një frymë më të lartë dhe mbreti mendonte ta vendosë mbi tërë mbretërinë. Atëherë prefektët dhe satrapët kërkuan të gjenin një pretekst kundër Danielit lidhur me administrimin e mbretërisë, por nuk mundën të gjenin asnjë pretekst apo korruptim, sepse ai ishte besnik dhe nuk mundën të gjenin tek ai asnjë gabim apo korruptim. Atëherë këta njerëz thanë: "Nuk do të gjem kurrë ndonjë pretekst kundër Danielit, vetëm po ta gjem kundër tij në vet ligjin e Perëndisë të tij." Atëherë ata prefekt dhe satrap u mblodhën me zhurmë para mbretit dhe i thanë: "O mbreti Dar, jetofsh për jetë." Tërë prefektët e mbretërisë, qeveritarët dhe satrapët, këshilltarët dhe komandantët u këshilluan bashkë për të nxjerrë një vendim mbretëror dhe për të bërë një dekret të prerë, në bazë të cilëve kushdo që gjatë 30 ditëve do t'i drejtojë një kërkesë cili do Perëndia njeriu përveç teje, o mbret, të hidhet në gropën e luanëve. Tani, o mbret, nxirr dekretin dhe firmos dokumentin, në mënyrë që të mos ndryshohet dot në pajtim me ligjin e Medasve dhe të Persianëve, që është i parevokueshëm. Pasaj mbreti Dar nënshkroi dokumentin dhe dekretin. Kur Danieli mësoi që dokumenti ishte nënshkruar, hyri në shtëpinë e vet. Pasaj në dhomën e tij të sipërme, me dritarët e saj të hapura në drejtim të Jerusalemit, 3 herë në ditë gjunjëzohej, lutej dhe falenderonte Perëndinë e tij, siç e bënte zakonisht më parë. Atëherë ata njerëz erdhën duke bërë zhurmë dhe e gjetën Danielin që po i lutej dhe i përlutej Perëndisë së tij. Kështu ju afruan mbretit dhe folën para tij për dekretin mbretëror. A nuk e nënshkruan një dekret në bazë të cilit gjatë 30 ditëve kushdo që do të bëjë një kërkesë drejtuar çfarëdo perëndie ose njeriu me përjashtimin tënd, o mbret, do të hidhet në gropën e luanëve? Mbreti u përgjigj dhe tha: "Kjo gjë është vendosur në pajtim me ligjin e Medasve dhe të Persianëve, që nuk mund të ndryshohet." Atëherë ata nisën përsëri të flasin përpara mbretit. Danieli, që është një ndër të mërguarit e Judës, nuk tregon asnjë konsiderat për ty, o mbret, ose për dekretin që ka nënshkruar, por i drejton lutje 3 herë në ditë Perëndisë së tij. Me të dëgjuar këtë, mbreti u dhërua me të madhe dhe duke dashur në zemër të vet ta çlirojë Danielin, u përpoq derisa perëndoi dielli ta shkëput nga duart e tyre. Por ata njerëz erdhën te mbreti duke bërë zhurmë dhe i thanë: "Dije, o mbret, që është ligji me Medasve dhe i Persianëve që asnjë dekret ose edikt i shpallur nga mbreti nuk mund të ndryshohet." Atëherë mbreti dha urdhër dhe Danieli u çua tutje dhe u hodh në gropën e luanëve. Por mbreti foli Danielit dhe i tha: "Perëndia yt, të cilit ti shërben vazhdimisht, do të vi vetë të shpëtoj." Pastaj solli një gur dhe e vu në blykën e gropës. Mbreti e vulosi me unazën e tij, me unazën e të mëdhenjve të tij, në mënyrë që vendimi i tij lidhur me Danielin të mos ndryshohej. Atëherë mbreti u tërhoq në pallatin e tij dhe kaloi natën duke agjëruar. Nuk sollën para tij asnjë muzikant, madje dhe gjumi e braktisi. Të nesërme në mëngjes mbreti u zgjua shumë herët dhe shkoi me nxitim në gropën e luanëve. Me të arritur pranë gropës, thirri Danielin me zë zemërthyer. Mbreti filloi t'i thotë Danielit: "Daniel, shërbëtori i Perëndisë të gjallë, Perëndia yt, a ka mundur të të shpëtojë nga luanët?" Atëherë Danieli tha mbretit: "O mbret, jetofsh për jetë. Perëndia im dërgoi engjëllin e tij që ka mbyllur gojën e luanëve, dhe ata nuk më kanë bërë asnjë të keqe, sepse kam dalë pa faj përpara ti. Por edhe përpara teje, o mbret, nuk kam bërë asnjë të keqe." Atëherë mbreti u gëzua shumë dhe urdhëroi që Danieli të nxirrë nga gropa. Kështu Danieli e nxorën nga gropa dhe nuk u gjet mbi të asnjë lëndim, sepse kishte pasur besim te Perëndia e tij. Pastaj mbreti urdhëroi që të silleshin ata njerëz që kishin paditur Danielin dhe i hodhën në gropën e luanëve, ata, bijtë e tyre dhe gratë e tyre. Dhe para se të arrinin në fund të gropës, luanët u hodhën mbi ta dhe coptuan tërë kockat e tyre. Atëherë mbreti Dar u shkroi tërë popujve, kombeve dhe gjuhëve që banonin në gjithë dheun: "Paqja qoftë e madhe. Unë dekretoj që në të gjithë sundimin e mbretërisë sime të dridhen dhe të kenë frikë para Perëndisë së Danielit, sepse ai është Perëndia e gjallë që ekziston për jetë. Mbretëria e tij nuk do të shkatërrohet kurrë dhe sundimi i tij nuk do të ketë fund kurrë. Ai çliron, shpëton dhe kryen shenja dhe mrekulli në qiell dhe në tokë. Është ai që çliroi Danielin nga fuqia e luanëve." Kështu Danieli pati mbarësi gjatë mbretërimit të Darit dhe gjatë mbretërimit të Kirit, Persianit.